kam avokat kujtim Cakra në që po na ndjek ndërkohë, ndërkohë që Gent Rumano do të më shpjegoj më njëherë sa po të mbaroj me Cakra, i cili na ka ndjekur deri tani dhe unë dua një mendim të tij, të paktën për në këtë fazë ku kanë mbritur, ngjarjet e hershme, duke nisur nga 97-a. Tani janë në dyert e spakut, si të duket Cakrani? Se pastaj gjithë pjesën ligjore mbi të cilat është mbështetur akuza që tha avokat Beqiri në pjesën e parë, do të na shpjegoj Rumano në studio, me që s'ka mundësi bashkë jemi në distancë, në Skype. Atëherë, përshëndetje të aty në studio. Dhe para një që kemi akuzë, e nuk kemi edhe të akoma të këtë. Aktualisht, si është një kalzim penal, ashtu si do individ dhe mund të bëj kalzim penal në spake që është dhe në prokurori të zakonë. Kështë i kalzim penal normal dhe normalisht ka patur si indicje, ka patur si indicje problematikën ose dinamikën e ngjarjeve që ka ndodhur në tropoj me disë familjeve, aklaj edhe të tjerë. Tashmo, kjo është një çështje e cila ka kaluar në politike dhe në momentet që kalon politike dhe kur më fletë se bashkë më lefi politik me çështje në juridike, edhe të lishikusit nuk kuptojnë do të më pastaj ku fillon dhe ku mbarojnë hetimi apo vepra penale të presupozuara të kryera nga individet të cilët akuzojnë në kalzimi penal. Është i ndërtuar mirë, si pas teje, është kalzimi penal, është i ndërtuar mirë me akuzën për terori, organizatë kriminale, terroriste, vrasjet të cilësuara, tha Zoti Beqiri pak për para, është i mbështetur mirë ligjërisht? Zoti Beqiri nuk është i besueshëm, përse Zoti Beqiri ka konflikte politike dhe në momenti që ti je involvuar politikisht dhe ke inate personale dhe do të inate personale do t'i ndjerës për fatkeqinë e familjeve të cilët janë dëmtuar ose janë atmarë me njëra me tjetër ose kanë probleme, atëre kjo i kalon kaqe dhe të qeni të indeshëm si avokat edhe indeshëm në ligjin në gjitha. Por për familjen Haklaj i besueshëm. Do me thënë, në këtë kontekst për Haklajt është një njëri i besueshëm për sa ko kanë një mënyrë se si i shojnë gjarjet edhe personajet. Jo, jo, unë po klasë një fatë që unë kazimi penal nuk e kam parë, përse nuk e kam përfiluar unë dhe nuk e di. Por problemi që ndronë që, fakti që Zoti Beqiri është një person i cili është politik, është një person për shqinë politik dhe akmarja dhe beritofobia që nuk e lejo, nuk e një fatë kristalizimi në mëndje që aji të mbroj një familje të cila është patrisi dhe në një shumë peqë dhe kjo është ajo që Zoti Beqiri nuk është besuar. Nëse do ishte në një moment tjetër, sepse pikërisht kjo çështje hapet tani që jemi në pragë kushtate dhe kërkohet mund ta dëmtoj kohra në të cilën mere në pyetje personat, koha kur Zotit Beqiri mbi gjitha është avokat. Mbi gjitha është avokat, thot Rumano. Qiko, da, problemi që ndronë që, të thash një, që Zotit Beqiri është një individ që ka konflikt interesi dhe përfiton nga problem, nga do të përfitoj nga hapmarja, nga kjo që është e për të hapmarja i vetë ndaj politikisht ndaj personat të cilët a i ka zonë. Pra ndaj kashtë, duhet të jemi shumë të kujdeshëm kur ndërqojnë ka ti të nalë, mos të bemi, të arsojemi, të përse do të hapmeremi ndaj një personi. Kjo është arë që duhet të temë. Fakti që është i ka zi penal, dhe që gjithruar një procedurë i penal, nuk do së të që tu ka dhe për penale, të shte njërëzit, duke parë që beti ka zi penal, në ndonë sikur atyri për bërë hata e nale. Problemi që ndonë që ka zi penal, është drejtë për gjithkur që me ndonë që një individ ka kryer një dhe për penale, ose një grupë individ është ka kryer një dhe për penale. Pra ndaj temë që nuk është të një, si sa, hata e marë që bërë një kazi penal. Mirë. Dhe mi shëndronë. Oke, në baroj argumentin. Më falë, se duhet që qështje
të ndizit apo të mërët të pjetje në pushtatë elektorale. Kjo është pjetja. Ju përgjigj, i Dajet Beqiri, ju përgjigj kësaj pjetje, më digjo me vëmëndje dhe tha, ne nuk parashikojmë kohën e Spaku, Spaku ka kohën e vetë, a fatet e ti. Ne e një profesionit e nërë shumisti dhe pro Spaku për vetëra. Tani, dhe të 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 përfejmë në dërbëj shembol, që sa ka zime penale, sa në stakje, ta na 2 vjetë, a 3 vjetë, nuk i ta marë, nuk i ta, nuk i denjohë ti marë, ti pjetë persona që ka kalzuar, janë në qindra, problemi shëmbrozër. Kjo që është pjo, është pikërnisht, është marë pikërnisht, është kërkin e pushatës elektorale, dhe në këtë moment, betë absolutisht e pa resursë në publikë. Mirë, okej. Ja, dëgjo pa kolegun tënd, Gent Rumano, që kam në studio, që mendon që nuk ka fare konflikt interesi, zoti Beqiri. Rumano, edhe të kemë në dëgjo, Cakrani. Zoti, si ka, Daniel, si ka, unë nuk po anatemoj asë këllë, po flasë, po te, zoti Beqiri është problem një kalzus profesionist. E këpëton, tani problemi që ndonë të që. Êshtë kalzus i mirë, do me thënë? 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 Tani duhet pas gjene, bëj zoti Beqiri bëta dhime. Tani, nuk më të mërë një ide, mërë shqiptare, mërë në avokate të shqiptojnë, budaleqe të shpëndurit që bëzë ati Beqiri, të se është gëni shokovë, këmë këtë duat të soshja. Avokat, të lutem, o avokat, të lutem, o digjo pak me vëmëndje, që të jemi të qartë se unë, nga që kam qënë këtu edhe në pjesën e partë të programi dhe nuk mund të shtërëmbërojmë faktet, siguri që ju mund bëni komente tuaj ambi ato që faru than, po kalzimin, më dëgjo me vëmëndje, nuk e ka bërë avokati, e kanë bërë familjarët. O, ojë nga kalzimi penal, është dhe të kërë që më ndonë që ta dikushës dëmëtuar nga kalzimi penal. Atere, se, atere, ku që ndonë dhe ku mbështetit komenti juaj që nësë duhet të meremi me kalzusin profesionist dhe me budaliqet, si që ta të zotë Beqiri? Jo, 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 nuk e kuptuar, problemi që ndonë që ta kalzimi penal, ta në shpatë, ta ka zime, ka ta punë ka zime penale, ju mere një të tështë dëqyre medjave e shumisë, mere një të unë jam nga persona dhe tida më shtetë, mere që mere. Problemi që ndonë që, problemi është kjo, ka zime penale, nuk është akurë që pita një të në mesin dërtojnë të abrinë. Registrojnë një procedim penale, po, registrimi, po, registrimi i procedimit. Në vetë ka zufri, dhe ta është mëndër të ku, mëndër të vazhdojnë, mëndër mëndër të nëse, mëndër të vjetë ta akusë për fundimtare, pra ma e temë që këto pazimi penal është drejtës do kërës, të është të vazhdojnë në kodin e procedurës, zdojnë në që ta gjerim për në një mëndër të vazhdojnë. Thënë ndryshe, nuk ka ngjarje këtu thua që ne të bëjmë tryeza, sepse kalzime penale mund të bëj kushdo dhe kjo nuk do të thotë që do të ketë një akuzë të ngritur nga Spaku. Dhe me thënë, nuk ka asë një të dhënë që të nga bëjt të mendojmë këtë gjë. Mirë. Të ketë një akuzë të mprete, të ka një akuzë të mprete, është regjistruar për sedimi të, është regjistruar për sedimi të një hëtësim. Nga të cilë të bëjt kalzime penale, atëre ne mund të diskutojmë juridikisht, si ka ndodhë, ka dhe për penale, ka kalzime penale. E qërë, mirë, mosë bëjmë përsëritje, në regu. Në regu. Në procedimit të malë, që përsëtëm dhe qajtë, njëve të aqyë, të duhet të të skoja.